Lulzim Bahollari ishte 16 vjeç kur filloi punë në kombinatin mekanik të Poliçanit, një ndërmarrje ushtarake ku prodhoheshin fishek, bomba defensive dhe ofensive, predha mortajash dhe mina kundërtank. Sot, 58 vjeç, ai shprehet i gatshëm të rikthehet punës, nëse kombinati do të vihet në funksion për prodhimin e armatimeve për Ukrainën, siç kërkoi presidenti Zelenski në samitin që u mbajt në Tiranë. Unë vinë në Luzin, ka filluar në vitin 1982, në sektori e montimit të kapsolas. Ishte e vështirë? Jo. Për moshën? Për mua nuk ishte e vështirë. Besh model 56 një, për pushkën, për kalashin, në filivare, për kalashin. Pastaj u be që eri për model 53 një, për mitrolozin. Ishpuntori Poliçanit në intervistën për Report TV thot se deri në vitet 90 në kombinat prodhoheshin 4 milion fishek në muaj. Fisheku kishim dhomën tjetër, me makina tjera, 4 tjera, prapë edhe ata kishin normë 28.000. Sa beja më kapsole, 28.000 do bënd edhe i fishek 28.000. Kontrolohesh ati në agrat, ishin kinde të agra, punëtorën që kontrolohen. Kishte halë, më në fermë, mos kishte grevishje, mos kishte qarje, të gryka. Në vitin 1997, prodhimi i fishekve u ndërpre, dhe nga viti 2006, një numër i vogël punëtorësh u morën me demilitarizimin e municioneve të tepërta të forcave të armatosura. Në këtë kohë, Lulzim Bahollari mbeti pa punë, si mijëra të tjerë në Poliçan. Ai kritikon Ministrinë e Mbrojtjes që jo vetëm mbylli kombinatin, por lejoi demontimin në Gërdec, ku ndodhi dhe tragjedia. Në demontim kam punuar. Ke punuar dhe në demontim? Në demontim. Gabimi i madh që u është demontimi që këtë që shkojnë në Gërdec. Nuk vritesh njeri. Pse, si ishte siguria? Se prella ishte në gabim brenda. Është një lloj siguri. Si bun kjerë brenda. Sot kombinati Poliçanit i ngjan një gërmadhe, por ishpuntori thot se mund të vihet në funksion dhe ai është i gatshëm të kthehet punës me kushtin që qeveria të paguaj pagat e prapambetura. Hashë, nuk e kam problem, unë që tani, të më thuash tani, të vi e dirama tani, më thot, ma na 4 milion lek tani, më bej fishek tani, tani vete bej. E se janë atë. Na lek të rogu që kanë gjerë. Po, teknologjin e një, ama. Po, bon, nuk dua. Aftë të punosh. Po them jam gati. Jam gati për punë. Kombinati Poliçanit në varësi të Ministrisë Mbrojtjes prej 20 vitesh është jashtë funksionit me vetëm disa punonjës në administratë dhe policinë ushtarake që ruan objektet dhe tunelet e nëndeshme.